Për të prekur nga pranë bukuritë e kësaj treve, nga kryeqyteti të duhen më pak se 60 minuta. Arrihet nëpërmjet autostradës Tiranë-Elbasan. Dhe pas 59 km, hyn në Dumre dhe në qytetin e Belçit, një nga 61 bashkitë e vendit. Me skudrave dhe tarracave të Dumres, përshëndetjen e parë e merr nga liçenet karstike. Janë 85 të tillë që numërohen brenda kufive të bashkisë Belç. Dikush zona e kultivimit masiv të duhanit, traditë mbetur edhe sot, por e pasuruar edhe me kultivimin e shafranit, drithrave dhe frutikulturën. Mirë se vini në Belç. E teksa nisim rrugtimin, kanë mbritur turistët e parë. Nga jeni ju? Unë jam Berat. Pse keni parkuar sot në Belç? Kam parkuar këtu se kalojmë shpesh, okay? Dhe është vendi më i bukur i Shqipërisë, do thosha. Ja, rekomandoni dhe tjerëve të zgjedhin Belç? Absolutisht që po. Ka liçene pa fund, ka vende për piknik pa fund. Që rruga më e bukur, do me thënë, e motorave. Kryebashkiaku i Belçit, Arif Tafani, na shoqëron në udhëtimin tonë dhe shpjegon ofertën e qytetit për të ftuar vizitorët. Qytet i cili ka një tjetër faqe sot. Kjo gjë është thjesht e paimagjinueshme 4 vite më parë, kur ne e filluam këtë projekt ambicioz. Pista e bicikletave, një bicikletë po na pret për të na treguar dhe disa për arsyeve pse duhet vizituar Belçi. Belçi është një nga 61 bashkitë e dalë nga reforma administrative territoriale e vitit 2015. Është një bashki relativisht e vogël, në rreth 215 km2, rreth 33.000 banorë jetojnë sot në Belç. Është ndodhet ka një pozicion gjeografik të mirë kuptimin që është i bëritshëm letë nga krye qyteti, nga Tirana është 60 km, nga Elbasani 25 km, 25 km nga Berati, gjithashtu Lushnjën 25 km, Durrësin 70 km, pra është dhe të gjitha akset rrugore qyteteve që unë përmenda janë të sistemura të asfaltuara. Pra nga do që të nisesh, nuk duhet më shumë se sa një orë për të mbritur në turizëm. Po përshkruajm këtë pedonale dedikuar ciklistëve, po kjo është ekzistuese, është e re, është në gjithë perimetrin e liçenit, në 360 gradë? Jo, këtu në vitin 2015, kur ne morëm bashkinë e re të Belçit, ishte diçka krejt tjetër. Liçeni ishte i mbytur nga 50 dhe më shumë ndërtime pa leje, kryesisht bare, restorante, të cilët i kishin kthyer kurrizin liçenit. Jo vetëm turizëm, por edhe një qytet ekologjik thuese 99%, paktën motora elektrik, bicikleta, pistat e ciklizmit, ambienti. Po, kështu e kemi menduar në fakt rehabilitimin e liçenit. Nga ana e qytetit kemi pjesën e pedonales dhe nga pjesa ku jemi përballë e kemi vetëm për
shëtitje dhe bicikleta dhe kokositi. Pra, makinat, transporti, ato mjetet janë të ndaluara. Atë që ndoshta dikur njëhe si kinema e hapur, po sot është amfiteatri. Është bësh faqa e parë këtu? Fatkeqësisht jo, sepse ky projekt u inaugurua dhe përfundoi gjatë muajit shkurt të këtij viti dhe më njëherë pas kësaj filloi periudha pandemisë. Vizitorët mund vinë për shëtitje, për biking, për shëtitje me bicikletë, për liçenet tham, për kulinarinë e zonës, ku mund përmend tavën e kosit, tavën e orizit me kalastren, apo tavën e peshkut. Sfundmi, ne kemi zbuluar në liçenet tona edhe pranin e 1.000 rradh të ureve të ëmbla. Pra, jo vetëm midhje e Butrintit si që njëhet masivisht, por tani do kemi edhe midhjen e Dumres. Po, edhe midhjen e Seferin, edhe midhjen e Dumres. Dikur Belçi ishte planifikuar si kryeqyteti i Shqipërisë në veprën e rilindesit Sami Frashëri. Shqipëria të shka qënë që është të gjithë të bëhet. Një shekull më parë, a i shihte largë, duke imaginuar këtë perlë të natyres. Zë Tafani, pse është Sami Frashëri në Belçi? Është këtu sepse Sami Frashëri në veprën e ti Shqipëria të shka qënë që është gjithë të bëhet, ka projektuar dhe ka folur për Belçin kryeqytet. Do na mërzitet qytetari parë i Tiranës, do të Velia. Jo, nuk ka arsye pse të mërzitet, sepse ne nuk pretendojmë për kryeqytetin e Shqipërisë, por unë kam patur fatin këto dy mandate që Belçin me projektet që kemi filluar ta kthejmë në kryeqytetin e liçeneve të Shqipërisë. Ja keni arritur, ja keni dalë, do duhet që ende turistët të jenë pranishëm më të shumë në numër, por shohë më te, kemi nimfën, kemi të inauguruar së fundmi busin e herojt tonë kombëtar. Qëfar të tregojnë këto? Po, nimfa e liçenit është legendë në liçenet e Belçit. Ne kemi vendosur busin e saj këtu, po kemi krijuar dhe organizojmë muaj shtator dhe një fest të titulluar të emërtuar nimfa e liçenit. Pak më tutje kemi gurin e mullirit, simbolizon mullirin e vjetër të Belçit. Dhe pak më tutje është heroi ynë kombëtar, figura më e madhe e shqiptarëve, Gjergj Seudi Skënderbeu. Dhe kemi në projekt kompletimin e gjithë sheshit, por edhe të promenadës, me monumente të parkut. Pra një shesh historik për këdo që do e meritoj. Shpresojmë shumë. Ylli, përse duhet vi dikush mbelesh? Ka klim të mirë, klim e zetare dhe ka dhe një kuzhinë të përsosur që është tradita e Dumres. Si mund t'ja themi dikujt në anglisht, eja vizito Belçin? Welcome to Belç. Urbanizimi i zonës e ka kthyer Belçin nga një qytet të përhumbur në konkurencën e Elbasanit, sot në pikën e referimit për turizmin, agroturizmin, fundjavat në natyrë. Seferani është fshati që mbi liçenin e Zambakëve ka futur elementet e agroturizmit dhe bujtinave, ndërsa vizitorët nuk mungojnë. Keni ardhur familjarisht? Familjarisht, po, nga Elbasani. Kemi ardhur, bëjmë pushim të vogël, dhe erdhëm thamë të kjo liçeni i Seferanit për të kujtuar dhe rinin tonë. E si është Belçi i rinis me Belçin sot? Nuk krasohet Belçi i rinis me këtë Belçin. Ne vetë atëherë ishim kam nga Belçi deri në Kosovë. Është shumë bukur, shumë mirë, freskët, ajri i pastër, nuk ka të ble. Tu jemi në amfiteatrin e Afërditës, perëndeshës së këtij qyteti, e cila lidhet ngushtësisht me liçenin e Seferanit, po ashtu është edhe pjesë e stemës zyrtare të bashkisë. Është kjo zonja e parë, e cila këtu përshëndet kudo që vjen, por ka shumë për të treguar. Nëse hulum tonë mbi historinë e kësaj zone. Në këtë pjesë nuk mungojnë edhe ato atraksionet e sporteve ujore. Një prej tyre është edhe peshkimi. Peshkimi me toje, to që shihni janë tojet e një peshkatari, janë tojet me zile. Si quheni? Mustafa Kasa. Mustafa? Kasa. Kasa jeni nga këtu, i zonës. I zonës. Seferni.
Sa toje ke hedhur sot? 8 toje. Gara deri tani? Deri tani jo. Akoma? Akoma jo. Sa orë kalon me peshkimin? 4-5 orë. A ke pasion? Pasion e ka. Qa peshku ka zakonisht? Kjo ka krap, homur, baljor. Vetëm pak minuta nga Seferan, është pas qyra e natyrës, liqeni i Merhojës ku për herë të parë do të ofrohet plazhi publik në 2000 metër katror. Tu do të gjeni guralecët. Nga ana tjetër do të gjeni rërën e imët të plazhit, por do të gjeni dhe mikpritjen. Zotafani jemi ndalur në investimin më të fundit të publik, plazhi Merhojës. Ka pasur një plazh Dumreja Belçi? Liqeni frekuentohej nga njerëzit, por ne si vjet menduam që të bënim një sistemin të tillë dhe ta promovonim si për herë të parë si një plazh publik. Tu do të gjeni një oazë të qetësisë, do të gjeni ujërat kristalta, do të gjeni mikpritjen dhe mbi të gjitha është një plazh i ofruar falas nga bashkia. Pra këtu nuk është dikush që të vjen e thotë e i qohu se më ke zënë tokën dhe një param. Fatmirësisht jo. Na mbetet vetëm t'ju themi, jeni të lutur ta vizitoni këtë zonë dhe të pushoni në këto ujra të kristalta. Ta provojmë sa të pastra janë. Uji është jeta. Tek se i largohemi Merhojës, në përmjet aksit të Marin Grekan, arrim tek porta e parajsës, pylli i Dëshiranit. Ndodhemi në fshatin Grekan, pak kilometra nga Belçi, nga qyteti turistik më i ri në Shqipëri. Dërsa kjo që shihni pas krave të mi, është porta e parajsës. Theme parajsës pasi është natyrë, pyll gjelbërim ajri paste. Një pyll i cili së fundmi, ka sjell një kulturë të re në zonë. Kultivimin, dhe grumbullimin e kërpurtës. Një ushim mjaft i preferuar, pse jo dhe nga më të shtrenjtit në menun e çdo restoranti, pse jo dhe familjeve, por familjet e zonës kanë filluar ta servirin atë masivisht. E pikërisht kjo portë e parajsës është një nga arsyet pse ju duhet vini për ta vizituar. Shafrani është prej kohësh një markë produkteve bio të Dumrez dhe Belçit, ndërsa fermieri na tregon si e zgjodhi këtë kulturë për ta kultivuar. Dhe a ka treg për këtë prodhim. Nga duhani tek shafrani. Pse kështu? Është kultura më fitimtuese. Ka shumë vlera kuruse, por ka rendiment vogël. Dhe do shumë punë krah. Pra për të marrë 1 gram apo 1 kg duhet sipërfaqe madhe toke dhe shumë punë fizike. Në një dylym sipërfaqe të miell me shafran për vitin e parë merë 200 gram prodhim. Këto janë pistilet, kjo është produkti. Janë të dëptuar e qikësha, një lule ka tre, si që janë këtu, dhe gjatë punës, gjatë tharjes, për punimit, të kutën, thyrë, forcohet. Kjo konsumohet këshu apo duhet përgatitur? Jo, jo, përgatitur. Përgatitet, e? Ka disa minime. Në fakt, unë kam parë në krye qytet edhe çokolada me shafran. Bëhen çokoladat, bëhen pijet, bëhen në mbëlsira. Në shafrani përdoret në çdo lloj ushqimi. Përdoret në të gjithë llojet e çajeve. Por mënyra e përdorimit është çik, jo në kuptimin sekrete, por nuk mund të përdoret dje. Mes natyrës dhe gjelbrimit shumë gjyrësh, me bimësi dhe lule, nuk mund të mungojnë edhe bletët, që sillin në mbëlsi në përmjet mjaltit. Po të flasim me një prej fermerëve të zonës, i cili këtë herë është edhe kushuriri imi parë, Shef Qet Rusa. Qet, mirë se të gjeta. Hajde, mirë se erdhët. Baje vetë mikrofonin, baje. Unë jam një bletëritës në Grekan, Shef Qet Rusa. Kam 30 vjetë që përvetsoj këtë zanat dhe mbetëm i kënaqur. Këto kërkojnë punë, kërkojnë durim. Ti si e i përtuar në këtë? Unë si jam i përtuar me këtë gjëja dhe kam arritur atë sukses që kërkon punë. Sa bletë janë? I ke numëruar, numërohen, apo shtohen këshur janë? Shtohen, po mbi 300 kam.
300 koshirë? Po. Po blet mund t'jen me mira? Po, blet janë me mira, dihet. Po, blet punëtore apo jo mbretëresha? Po, mbretëresha. Koshirë është pa isur me blet punëtore, me mbretëresha dhe me... edhe me blet që... Ku kullotin këto blet? Këto kullosin rreth 5 km larg nga koshirja. Nga koshirja. Pra, marinës, në hapsira me lule, në zonë e shafranit, në gjelbërim. E kërkojnë të gjithë zonën. Kërkojnë zonën e shafranit, zonën e gjelbërit. Si që janë këto lullet naturale. A kjo është një mjaltbio? Mjaltbio. Munda e hapësh një koshere, ta shojmë? Para se ta hapim bletën, e bëjmë e pak ty. Se bëhet kjo? Kjo të prezentohet që ne do punojmë. Kjo është një sinjal, një mesazh për bletat që mos u mërzisni, po punoj. Kjo është një sinjal. Nëse se bëjmë me këtë tymin? Nëse se bëjmë me këtë, ato agresohen. Bëjnë agresiv. Po. Kjo është koshereja, apo kutia e artë, e cila po ta shihni. Bletat janë ende në prodhimtari e sipër. Sa herë vilet mjalti? Mjalti vilet dy herë. Pra dy herë në vitet vilet mjalti, ne? Është periudha tani për të vjelur. Është edhe periudha e vjeshtes. Kush mjalti është më i mirë, apo janë të dy njësoj? Të dy, bleta i bën ato. Po, mjalti është bio, që neve du të dim se si ta prodhojmë mjaltin. Mos ta ushqejmë bletën herë pas here, dhe trajtojmë në periudhat që i takon asaj, jo në periudhën e mjaltit. Në këtë koshere, neve marrim edhe qumshin e mbretëreshës. Pra kemi edhe qumsh bletë bio, po? Kjo është qumshi i mbretëreshës. Kjo është korniza. Pra, kjo me që është korniza e qumshit? Qumshi. Kjo është qumshi i mbretëreshës. Turin mbretëreshat ke kjo hapsirë? Të këto që i bunë ke qumë në këto. Tu jemi me qumshin e mbretëreshës? Me qumshin. Ke mjalti pastaj. Sa lek është 1 kg mjalti grekanit? 1 kg mjalti grekanit është 10.000 lek të vjetra. 1.000 lek të reja. 1.000 lek të reja. Edhe është bio. Është bio. Mjalti është ky që shohim këtu? Po. E gjitha kjo e cila vezullon apo shkëlqen në rrezet e diellit është mjalti bio. Kjo është. Një zonë mes modernes dhe të shkuarës, Belqë ruan ende traditën e baktisë për në familjeve në fshatra, ku për këdo që vjen nga qytetet urbane, ofrohet mundësia që të njohë kafshët për t'ja treguar edhe fëmijëve se si është një stall apo një kotec. Tu jemi në një prej familjeve të zonës, ku, si që mund të shikoni, janë zogjt të cilët saporiten dhe kandalë, në shoqërinë e nënës së tyre, Pulës, apo njohur ndryshe si Kloçka, me qentë të cilët janë roje nga të dy anët. Kjo është stalla. Këtu janë delet, janë dhitë, janë delet e qethëra, janë edhe zilet e tyre. E kjo është, pse jo, një atrakcion për këdo i cili në jetën urbane, për të njohur lopën, delën, pulën apo kafshët mund t'i preki edhe nga pranë. Aktivitetet sportive kulturore janë të larmishme në Belqë, ku nga pika më e lartë, dikur vend banimi lirë, mali i gradishtës, sot është një hapësirë ku i përkushtohet ditës së balonave, atraksion që sot ofrohet edhe si udhtim fluturues. Në të djathtë të Belqit, shtrihet fusha naftëmbajtëse e rras pekisht, e cila sot është e fjetur. Për punimin e tokës për kultivimin e duhanit, nga një fermer, ka zbuluar aty qytetërimin e Romak, zbulim që duhet të zgjojë nga gjumi institucionet e kulturës, për të shkuar atje sa më parë dhe të identifikojnë këtë pasuri të mbuluar nga koha. Në hyrje të këtij reportazhi u folëm për Dumren si vend banimi i lashtë i lirë. Por a është e vërtet kjo? Çfarë themi ne? Çfarë them unë? Më tepër ju tregoj pamje, çfarë thonë faktet. Ky është nga zbulimet, në thonë se artizanale, apo zbulimet e atyre të cilët nuk janë ekspert, por janë banorët e zonës. Në pamjet parë,
teksa punohet toka, nën tok, apo duke gërmuar vetëm pak metra, dhe diku 10 cm është gjetur ky vend banim, i cili bazën e tij ka gurin dhe qeramikën. Një vështrim i thjeshtë i një prej arkeologëve të qarkut të Elbasanit e ka identifikuar si një vend banim romak. Por çfarë tregojnë këto kolona qeramike? Çfarë është ky vend banim? E ky është një apel i drejtë për drejtë për Ministrinë e Kulturës, e cila do duhet zbres në teren. Pse jo? Për të identifikuar dhe certifikuar këtë pasuri historike, kulturore, e cila për zonën mund të kthehet në një atraksion të vlefshëm turistik. Një tjetër pikë historike që pret të zyrtarizohet nga institucionet e arkeologjisë dhe kulturës është edhe kisha e vjetër në fshatin Grekan. Por jetesa e përditshme nuk është ajo e një turisti për banorët, pasi ata hasin vështirësi të ndryshme, disa për cilve edhe mungesën e shërbimeve. Dikur këtu ka qenë një spital me të gjitha funksionet, përfshi urgjencën 24 orë dhe maternitetin, ndërsa sot mbetet një kërkesë urgjente. Një projekt për riaktivizimin e fushës në aftëmbajtëse të Dumres është nënshkruar tashmë ndërmjet qeverisë shqiptare dhe kompanive italiane, dhe pritet që shpejt punësimi për banorët e zonës të sjellë edhe zhvillim. Deri më sot, bazë kanë patur emigrimin, por rikthimi i shpresës dhe investimeve e ka bërë Belçin, qytetin ku dhe të larguarit dekada më parë, sot të shohin një port të rikthimi. Sa ulli keni ju këtu? Atëherë, ne kemi 4.000 rajonin. Keni filluar të merrni djelat e para? Po, kemi mbi 3-4 vjet që kemi filluar. Prodhimet e para. Për vaj apo edhe për konsum? Për vaj vetëm i kemi ullishtë, nuk kemi për... Ulli vajor? Po, janë ulli vajor. Na treguat pak më parë që më tutje keni dhe... ndryshme. Keni dhe një vresht. Kur e keni krijuar? Vreshti kam 3 vjet. Viti 4 si mjetë, është viti 2 që marë prodhim. Ju vetë keni lënë në Rodosin. Keni një apel për gjitha ta tritë apo treja dhe Dumres që janë emigrim apo prado njerës të cilët pse duhet të ardhur në Belesh, në Dumre, këtu në rast kë ju? Atë, unë mendoj që me punë realizohet gjithçka. Se të vinë turistë, je i mirë pret? Po, me gjithë qef, i kam mundësi. Pse kemi zgjedhur ne t'ju tregojmë Dumren, Belçin? Jo vetëm se është vendlindja ime, por kur e gjithë Shqipëria apo masivisht sot diskuton kultivimin e kanabis sativa, ku mboll kanabisi, ku shembolli, si tokat bujësore u kthyen në tokat e drogës, kjo zonë, edhe pse me maksimumi 10 policë, qytetaria ka zgjedhur një rrugë tjetër, të jetuarit me dinjitet. Kjo do të ishte një are dëm për kanabis, por banorët e zonës kanë vendosur të mbjellin grur, i cili kallit e tij i ka drejt pjekjes dhe shumë shpejt do të korret për të bërë buka e përditshme. Ky është reportazhi i përgatitur nga Report Televizion për qytetin e Belçit. Qytetin turistik, agroturizmin, bletarin, bujësin, duhanin, antikitetin, kulturën. Eja dhe ti vizitoje Belçin.